me zveti, ngriqja. A, po ka një dreqi, ka një dreqi i malë pe kryesie e diri. Jo, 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 me politikën e nuk e di atë dreqi. Polo, dy, qabë, baca, shështë, këvëlla, i sholla, e vazhdoj. Të, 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 lagnir. Po, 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 po. Jena për Kosova, jenë fësë dhe pytja jo në sotit është kjo. Nëse ti pëtë mundësia tash me do në zgjedhje, a je përsaktu, apo je shgënyu, nuk do me dalë me votu heq? Për shëndetje së pari, jemi nga Komuna Podjeve, fshati Slatin. Pi Podjeve, Ferizaj, që fare mire qiti sot? Kom shoshni këtu rreth në rrotull, me e zers, me drëmjak, me kret, i kom shok. Më s'kjar me lëbu dhe të përgjeli. Jo, kom shok e më shokve, edhe takova kom bised, kanë prit mirë për ndetës ja, për tine. Për me të prit ma... Ma të mirë shko heq. E vërtita. Për si dhe pyte për zgjedhje... Oshtë bas. Dita, që edhe nisem për ta tham, tjena të kjartë, oshtë dita jeme parë, një teme, që unë e foli për zgjedhje, po jo në njërën e zgjedhjeve, sepse unë e në politikë jam akaut. Zero, zero. Zero, zero politikë. Unë jam veç ha ha ha, hi hi, me kesh, pozitivitet, gjanat mira, as me lëz du, veç gjanat mira shumë pozitivitet. Po ashtu është vërtet fjole jote se që ashtu do të më kunë, po më kunë se kur ti krejt, është i shortë të krejtë. Kishë shtu këtë qytetë, i vishë të bukinë. Ashtë nuk ishë disë, kishë shë sa i bukur këtu, apo këpëton, e shumë e shumë rëthinat. E pëse së skandal Ferizaj litë, ose dhe dilë që i lahën, apo skandal verdë? Po, shtë di ato problemet e tyne, ato se mësia kanë dole asë. Se këto lahën vishë në dilën? E po, shtë di. Jo, po do jevë lahë i vishë të mërkura? E po, nuk për djetë aty kush ata djentë si mështë. Qa thove dhe njerë? E troshin fen. E troshin fen? Po, për fjedhje si thejë. Po, hajde. Një për të thëmë po që 40 vite e jam në diaspor. Që 40 vite në diaspor? Po. Shka në ke propi diaspor? E ta unë që në drejqët, shka në ke propi? Për diaspor e këm pru një që përsho shumë po mëngon. Mua, shka në ke pru neve? Qekulloda. Shka t'ishtë më ty, shka e kite? Qekulloda. Shka edhe ku gjithë ka pru a? Qekulloda. Ku janë qekulloda të nasi dushtë? Qekulloda nuk kemi posë mënsi me pru. Bani, në jep ka 5 euro, në i dojnë bljena vetë. I kemi fabrikët. I kemi fabrikat bukra në Zvitër. Ja, në Zvitër janë të mira, o pasha zotin. Qekulloda me bukur që i ekziston, por kësi uvi ba pak kemi posë mundësi. Je pensionera, po? Një familje ka njo, a i kështu, po qërë bac. U hi shumë pasha këtu... Kështë ka hi? Me zveti, ngriqja. Po ka një dreqi, ka një dreqi i malë pe kryesie e diri. Jo, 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 me politikën e nuk e di, atë se s'di, ata që s'di. Diri të fun. E une... Qështë që shtave pipëli ju ka një, edhe kjo sëse Albin ju ka një, dreqi. Po, dy, qabë, baca, shështë, këvëlla, i sholla, e vazhdoj. Të, lagnir. Po, fatjohë. Patjova, po njothëm duhet me posë shumë kujdes. Po, kujdes posë. Se jemi shumë rezike kemi posë dhe të matë mëdhaja. Po, po. Edhe janë, po si dhe mësë rinia janë hupë kretë. Bëm falë se dhe ti i riku. Dhe më mërzit mu. Jo, me lotë jo i së bojmi. Gati janista me kajtë. Unë kam familje djeme tana. Kejtë për shumë, kejtë për kajtë. Me rujtë për e nija atë. Amin, o zotë i shala, kitë njështë i rujtë. Kanë mëri gjonët mira. Fakultete zvitrane mirë për veti e kovaj a për neve ja atës je kujtu një qokolat më naj për neve kësëre se kërtësht për muhe është edhe për ty je vëllasat një shërbim
le shërbim më i bukur për të gjithë. Ja, shërbim më i bukur, më i mirë, më e qështu, bërë që... Kome atë të qokoladat, le shërbimit? E qokoladat, a dole ne t'ja umar ka një që këtu... Hajde, shkojna, shkojna i blena ka një qokoladat. Hajde, shkojna.